Siria vijon të jetë shesh luftimesh me një bilanc të frikshëm viktimash këto ditët e fundit, ndërsa Këshilli i Sigurimit nuk ja doli sërish që të miratonte një rezolut për arritjen e armpushimit. Shtetet perëndimore nuk po bindin Rusinë, e cila kërkon ndryshimin e draftit të rezolutës, ndërkohë Organizata e Kombeve të Bashkuara kërkon që paqja të vendoset sa më shpejt. Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara ka hasur sërish vështirësinë në miratimin e një rezolute për arritjen e armpushimit në Siri, votim që është shtyrë në kohë për të disatën herë që prej sejntes. Rusia kërkoi ndryshimin në draftin që bën thirrje për një armpushim 30 ditor në mënyrë që të jepet mundësinë ndihmave mjekësore dhe evakuimeve të civilëve. Diplomatët e Perëndimit akuzojnë Rusinë, aleatin kyç të Sirisë, se po përpiqet të fitojë kohë. Franca tha se dështimi për të vepruar shpejt mund të përcaktojë fundin e vetë Kombeve të Bashkuara. E gjithë vëmendja është fokusuar mbi gjendjen e civilëve në enklavën rebele të Gutës Lindore. Aktivistët thonë se 462 persona kanë humbur jetën tashmë atje brenda kësaj jave. Avionët luftarak sirian kanë vijuar bombardimet edhe gjatë premte sipas dëshmitarëve në vendngjarje. Duma dhe Hamurjeh janë me zonave të goditura më rënd. Fuqit perëndimore dyshojnë se Moska po kërkon të jap kohë Sirisë për t'i dhënë goditjen përfundimtare forcave që mbrojnë enklavën e kontrolluar prej rebelëve në periferitë e Damaskut. Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe dhe Franca kanë bërë thirrje që rezoluta të miratohej pavonesa. I dërguari special i Kombeve të Bashkuara, Stefan de Mistura, tha se paqja duhej arritur urgjentisht, e rrjedhimisht të lejojë edhe qasja e pakontestuar e ndihmës në Gutën Lindore. Duke komentuar situatën gjatë pasdites së të premtes, presidenti amerikan Donald Trump e drejtoi gishtin e fajit vetëm tek Siria dhe aleatët kyç të saj, Rusia dhe Irani, për krizën humanitare. Ajo çfarë kanë bërë këto tri shtete për popullin gjatë kësaj periudhe të fundit e të shkurtër kohe, është një fatkeqësi për të ardhur turp, tha ai, duke folur në krah të kryeministrit australian Malcolm Turnbull, që ndodhej për vizitë në Washington.